11 shtator 2001, 19 militant, pjesë e grupit ekstremist islamik të Al-Qaedës, rëmbyen 4 avion dhe ndërmorën sulme të mirë organizuara në zemër të Amerikës. Dy avion njëri pas tjetrit kishin objektiv World Trade Center në New York. Një avion i tretë goditi Pentagonin dhe një i katërt ra në një fush, pa e arritur objektivin në Shanksville të Pennsylvanisë. Thuaj se 3000 vet humbën jetën në një ditë vetme nga sulmet terroriste, sulmet të cilat nxitën Shtetet e Bashkuara të nisin një luftë të ashpër kundër terrorizmit dhe terroristëve nën presidencën e presidentit asaj kohe, George W. Bush. Por çfarë ndodhi në më pak se 2 orë, në ditën që asnjë amerikan nuk do ta harrojë kurrë, 11 shtatorin? Ishte ora 8:45 e mëngjesit kur avioni Boeing 767 i American Airlines me 75.000 litra naftë në bord u përplas papritur mbi kullën veriore të qendrës tregtare botërore në New York. Impakti ishte i frikshëm. I gjithë kati 80, aty ku avioni goditi, mori flak, duke bllokuar çdo mundësi lëvizje nga kati 80 deri në katin e 110. Ishte qartë se një sulm apo një avion humbi drejtimin dhe ra papritur mbi kull. Në atë moment askush nuk e mendonte këtë gjë. Kushdo mendonte për t'u aratisur e për t'i shpëtuar flakëve të zjarrit që papritur përparoi brenda pak minutave, duke mos e menduar për asnjë çast se densa kulla mund të rrëzohej për shkak të dëmtimit që kish marrë në mes të strukturës së saj. Fundja ishin ndër godinat më të sigurta të New Yorkut dhe jo vetëm. Qindra vet humbën jetën brenda pak minutave. Dhjetra prej tyre nga përplasja e avionit e qindra të tjerë të ngecur mes kateve të sipërme të kullës veriore. Teksa kishte nisur evakuimi i punonjësve të kullës së goditur dhe binjakës së saj, kamerat e televizioneve nisën të transmetojnë pamjet e asaj çka fillimisht u besua të ishte një aksident fatal dhe i frikshëm. Por e pa imagjinueshme erdhi 18 minuta më vonë, kur një avion i dytë, Boeing 767, sërish United Airlines, u shfaq krejt papritur në qiell, merr kthesën krejt normalisht dhe godet në zemër kullën e jugut, në katin e 60. Shpërthimi ishte i frikshëm dhe masiv, ai sa dëmet materiale ishin të jashtëzakonshme, në dhjetra e qindra kilometra larg. Tymi mbuloi rrugët e gotinat qark New Yorkut. Mira vetë që deri në ato momente ndishnin skenat kaotike, u lërguan me vrap për të shpëtuar rënojave, sërisht pa e menduar për asnjë moment kolapsin e kullave të famshme binjake. Tashmë ishte e qartë. Amerika ishte nën sulm. Po bëhej e qartë. Terroristët po pushtonin Amerikën. Kishin goditur zemrën e saj, New Yorkun, qendrën tregtare botërore. Askush nuk mendonte për pasojat apo përjetët që ishin prerë në mes atë mëngjes shtatori. Data, 11, ishte krejt e rastësi. Ishte dita me kushtet e duhura atmosferike, që avionët të godisnin lehtësisht dhe pa penges objektivat e përcaktuar. Me milion Amerikanë dhe qytetarë të gjithë botës që ishin përfshirë tek ajo çka po ndodhte në New York, me një qetësi të frikshme, e mira pikpyetje në mendimet e gjithë secilit, ndodhi ajo që nuk pritej. Në orën 9:37, një avion i tretë, i rrëmbyer mbi Ohio, u përplas në krahun perëndimor të Pentagonit, në kontene Arlington në Virginia. Kjo anë e godinës, ku ndodhen edhe zyrat qendrore të ushtrisë amerikane dhe departamentit të mbrojtjes, u shemb pjesërisht.
125 vet, personel ushtarak brenda në godin dhe civil, u vran nga sulmi në Pentagon. Bashk me ta humbën jetën edhe 64 vet në bordin e avionit që u përplas mbi godin. Sulmi 4 dhe ai final i avionit United Airlines me fluturim 93 ju drejtua Washingtonit. Ai ishte i vetmi avion që nuk arriti targetin final dhe u përplas në Shanksville, Pennsylvania në orën 10:03. Pasagjerët e avionit tentuan të rimarin kontrollin nga atentatorët dhe arritën vetëm të shmangin përplasjen me atë që ishte pikë synimi i terroristëve. Hetuesit, ende vite më vonë, thonë se objektivi i fluturimit 93 ishte ose shtëpia e bardhë ose godina e Kapitolit. Ajo që ka do të shihej më vonë do të ishte e pa imagjinueshme. Në më pak se 15 minuta pas sulmit terrorist në qendrën nervore të ushtrisë amerikane, horrori në New York do të merrte një kthesë katastrofike, kur kulla e jugut u shemb brenda pak sekondave, duke e mbuluar New Yorkun nga tymi dhe pluhuri. The other trade center's down. It's down. It's down. What's down? Ishin pamje apokaliptike ato të xhiruara nga helikopterët, si e vetmja mundësi e televizioneve për t'i ofruar Amerikës dhe mbar botës pamje të asaj çka po ndodhte në zemër të New Yorkut. Kulla e jugut po shembej dhe në këmbë për çudi që ndronte kulla e veriut. E para e goditur në mëngjesherët në katin e 80. E për habi, ajo që ndronte ende në këmbë. Kulla e jugut e goditur në orën 9:03 minuta nuk rezistoi asnjë orë, me strukturën e saj të hekur në flak, që prapeshin me shpejtësi ndihmuar dhe nga era në katet më lartë. Godina nuk arriti të qëndrojë më në këmbë dhe në orën 9:59 minuta u shemb. Të njëjtin fat pati edhe binjakja e saj veriore. Në orën 10:30, edhe pse rezistoi për 1:42 minuta, ajo nuk e duroi dot më nxehtësinë. Edhe ajo u shemb. Chase station!
knuckle down here. Vetëm 6 vetë që ishin në kullat binjake në momentin e shëmbjes së tyre, arritën të mbijetojnë. Thuajse 10,000 të tjerë rënduan, shumë prej tyre rënd, me pasoja të frikshme fizike dhe mendore. Pash njerëz që hidhen nga dritaret, tani sapo e pash, po mundohem të gjej motrën, është në atë godin, ka ngecur në kullat binjake, më falni, s'mund të flas tani. Në atë moment askush nuk mendonte për pasojat. Tashmë ekzistonte kudo frika e një sulmi tjetër, për avionin e radhës, që nuk dihej se ku do të përplasej. Kudo, kryesisht gotinat e famshme financiare, bursa e New Yorkut apo qendrat e tjera të larta, u braktisën. New Yorkezët nxituan të largohen me vrap, ku të mundnin, pa një adresë. Të gjithë me telefona në dorë, për të pyetur për të afërmit. Qindra ishin edhe ata qytetarë që nuk u larguan pa dhënë ndihmën e tyre, bashkë me mira forca zjarfikse apo efektiv të policisë dhe ushtrisë. Deshën orë të tëra për të kuptuar se çfarë po ndodhte. Çdo kush që jepte ndihmën e tij punonte dhe vepronte mekanikisht. Zemra dhe mendimet kishin mbetur tek ajo çka ndodhi mëngjesin e atij 11 shtatori. Vet humbën jetën nga sulmet e 11 shtatorit. Mes tyre, 2192 civil, 343 zjarfikës dhe 71 efektiv policie. Po ashtu mes viktimave llogariten edhe pasagjerët e 4 avionëve të rrëmbyer dhe 19 terroristët që kishin marrë përsipër sulmet vetvrasëse. Viktimat ishin qytetarë nga gjithë bota, nga 78 shtete të ndryshme, por fatin e patën të njëjtë.
Ata humbën jetën nga sulme terroriste në New York, Washington dhe Pennsylvania. Gjithçka dihej në orët e para fillpas sulmeve ishte ajo që transmetohej në ekranet e televizioneve. Nuk ishte ende asnjë reagim zyrtar. E më shumë se sa fjalët, ishin pamjet ato që flisnin qartë. Ishim në korridor. Thjesht hape derën? Jo, nuk kishte mbetur derë. Thjesht një grop e madhe, por qëndruan sepse kishte ngecur një oficer i ynë. Duhet ta nxjerrnin prej aty. U përpoqën ta nxjerrnin sepse ishte ende gjallë. Më pas godina u shemb, e lam aty. Në orën 19 të mbrëmjes, presidenti George W. Bush, që kishte në Florida në kohën e sulmeve dhe kishte kaluar të gjithë ditën duke udhëtuar qark vendit për shkak të problemeve me sigurinë, u rikthye në shtëpinë e bardhë. Ai duhej të fliste për gjithçka që kishte ndodhur. E duhej të fliste po ashtu për mënyrën se si Amerika do të përgjigjej këtyre sulmeve terroriste. Today we've had a national tragedy. Sot përjetuam një tragjedi kombëtare. Dy avionu përplasën në qendrën tregtare botërore në atë çka besohet të jetë një sulm terrorist ndaj vendit tonë. I have spoken to the Vice President, to the Governor of New York. Kam folur me zëvendës presidentin, me guvernatorin e New Yorkut, me drejtorin e FBI-s dhe kam urdhëruar që të gjitha burimet tona të qeverive federale të dalin e të japin ndihmën e tyre për viktimat dhe familjet e tyre dhe të nisin me njëherë një hetim të plot për të gjurmuar dhe kapur ata që e kryen këtë akt. Nuk do të lejojmë terrorizëm ndaj vendit tonë dhe tani do doja që të më bashkoheshit në një minutë heshtje. Zoti bekoft viktimat, familjet e tyre dhe Amerikën. Freedom itself was attacked this morning by a faceless coward. Vet liria u sulmua sot në mëngjes nga një frikacak i pa fytyrë, por liria do të mbrohet. Dua të siguroj çdo qytetar amerikan se burimet e qeverive federale po punojnë për të asistuar autoritetet lokale, për të shpëtuar sa më shumë jetë dhe për të gjetur nën rënoja trupat e viktimave të këtyre sulmeve. And to help the victims of these attacks. Make no mistake. The United States will hunt down and punish those responsible. Nuk duhet të bëni gabime.
Shtetet e Bashkuara do t'ju gjejnë dhe do t'ju ndëshkojnë për këto akte frikacake e të pabesa. Jam në kontakt të vazhdueshëm me zëvendës presidentin, sekretarin e mbrojtjes, ekipin e sigurisë kombëtare dhe kabinetin tim. We have taken all appropriate security precautions to protect the American people. Do të marrë çdo mas për sigurinë kombëtare për të mbrojtur popullin amerikan. Ushtria jon, këtu në shtëpi dhe qark botës, është në gatishmëri të lartë dhe paraprakisht kemi marrë çdo mas sigurie që qeveria të vijojë punën pandalim. We have been in touch with the leaders of Congress and with world leaders to assure them that we will do whatever is necessary. Jemi në kontakt edhe me liderët e Kongresit dhe liderët botërorë për t'ju siguruar gjithçka të nevojshme për të mbrojtur Amerikën dhe amerikanët. I kërkoj qytetarëve amerikan që të bashkohen me mua në një falënderim për ata që luftuan pa pushim këtë orë për të shpëtuar qytetarët dhe të bashkohen me mua në një lutje për viktimat dhe familjet e tyre. And to join me in saying a prayer for the victims and their families. The resolve of our great nation. Vendosmëria e kombit ton të madh po testohet, por mos bëni gabime, ne do t'i tregojmë botës se do ta kalojmë këtë provë. Zoti ju bekoft. God bless. Osama bin Laden dhe Al-Qaeda morën përsipër përgjegjësinë për sulmet ndaj Amerikës. Dhe ajo që ka pasoi ishte një luftë e gjatë, thuajse 20 vjeçare e SBA-s në Afganistan. Askush nuk mund t'ia falte askujt 3000 jetët e humbura më 11 shtator. Operacioni i lirisë drejtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mbështetur nga partnerët ndërkombëtar kundër regjimit Taliban në Afganistan, me qëllim kryesor shkatrimin e rrjetit terrorist Osama bin Laden, nisi më 7 tetor të po atij viti. Brenda 2 muajve forcat amerikane i rrëzuan talibanët nga pushteti, por lufta vazhdoi gjatë me forcat amerikane dhe ato të koalicionit që vazhduan fushatën e tyre për 2 dekada, deri në çrrënjosjen e terrorizmit. Osama bin Laden, truri dhe ideatori i sulmeve të 11 shtatorit, qëndroi për 10 vjet në arrati, deri më 2 maj 2011, kur u gjurmua dhe u vra nga forcat amerikane teksa fshihej në Abbottabad të Pakistanit. Përveç dhimbjes njerëzore dhe plagëve që 11 shtatori la pas në familjen e çdo amerikani, sulmet dhanë impakt të jashtëzakonshëm edhe në ekonomi. Institucionet kryesore financiare të Wall Street, përfshirë bursën e New Yorkut, u evakuan që në momentin e sulmit. Pas rihapjes, ditë më vonë, humbjet ishin të mëdha. Vetëm ekonomia e New Yorkut humbi 143.000 vende pune, që përkthehen në paga në shumën e 2.8 miliard dollarëve. Humbjet më të mëdha i përjetuan sektori i financës dhe transportit, me thuese 60% të vendeve të punës të humbura. Ndërsa dëmi për ekonominë amerikane me shembjen e kullave binjake u përllogarit në 60 miliard dollar. Pas 2 ditëve të rënda për Amerikën, amerikanët dhe mbarbotën, ku çdo kusht po mundohej të mësojë me atë që kishte ndodhur dhe me frikën e një sulmi tjetër ende prezente, nisi të pastrohej vendi ku tashmë gjendeshin rënoja të dy kullave, nga 110 kate të larta, shtëpia e qendra kompanive të mëdha dhe e mirëpunonjësve. Operacionet e kërkimit nën rënoja për njerëz të mbijetuar vazhduan për ditë me radhë, por nga dita në ditë shpresat për të gjetur njerëz ende gjallë dhe në frym shuheshin në dëshpërim. Vetë operacioni pastrimit në atë që më vonë mori emrin Ground Zero kushtoi 750 milion dollar. Më 18 dhjetor 2001, 3 muaj pas sulmeve terroriste, Kongresi Amerikan
aprovoi emrin dedikuar kësaj dite, duke emëruar zyrtarisht datën 11 shtator si ditën e patriotëve, në ndër të atyre që humbën jetën ato sulme. Në 2009, Kongresi quajti këtë ditë edhe si ditën kombëtare të shërbimit dhe përkujtimit. Sot, në vendin ku dikur ngriheshin shtat lartë, në 110 kate secila, dy kullat binjake, qëndron memoriali dedikuar viktimave të 11 shtatorit, dizenjuar nga Michael Arad, reflektimi mungesës qëndron jashtë muzeumit, në parkun prej 8 hektar. Memoriali përbohet nga dy pishina reflektuese me ujvara që rrjedhin poshtë, pikërisht në vendin ku dikur ngriheshin drejt qiellit dy kullat. Aty janë gdhendur emrat e 2983 viktimave në 152 panele bronzi që rrethojnë pishinat. Të sulmit mbi kullat binjake dhe shëmbjes së tyre, duke zënë nën rënoja mira vet, kanë bërë gjatë dy dekadave gjyron e botës. Shumë amerikanë kujtojnë me dëshpërim atë ditë që solli trishtim, frikë dhe panik, jo vetëm në New York. Të tjerë kanë qenë të vegjël, por përsëri e din atë çka ka ndodhur më 11 shtator. Ishte një sulm terrorist. Mund të thuash që pritej. Ende sot ka njerëz që kërkojnë të destabilizojnë vendin në një situatë vërtet vështirë. Mua më vjen shumë keq për humbjet e jetës edhe sot, qoftë në anën e amerikanëve, po ashtu edhe për afganët. It's absolutely devastating. This is what our world has come to. Ishte absolutisht shkatërruese, duhet të them, deri këtu ka arritur bota. Është absolutisht çmenduri. Fillimisht Covidi, tani Afganistani. Është çmenduri të mendosh se mund të hyjmë përsëri në luftë. Shpresoj vërtet që gjërat të mos shkojnë në këtë drejtim dhe gjithçka të zgjidhet paqësisht, sepse do të ishte absolutisht shumë e vështirë. Është e tmerrshme dhe shpresoj të mund të ngjejmë një mënyrë që shtetat si Afgan të shpëtojnë e të jetojnë në një vend të paqtë. Americans obviously were angry and they reacted to what happened after 9/11, but they had no. Amerikanët sigurisht që ishin të zemëruar dhe duhet reagonin për atë që ndodhi më 11 shtator, por nuk e kishin as pak të qartë se çfarë do të bënin në Afganistan dhe këtë herë përsëritën të njëjtin gabim si në fillim. Nation building was influenced by a bit of hubris, I would say, that you can change a nation which is so entrenched in its way. That was the country. Krijimi një ushtrie kombëtare mori shumë kohë. Kjo nuk ishte në të mirë të askujt. Kishte shumë njerëz, mes tyre edhe ushtar që e kuptuan shumë mirë që në fillim se nisja një lufte kundër Afganistanit nuk do të sillte asgjë të mirë. Mendoj se kjo ishte një politikë e gabuar. What would happen, so it's definitely a bad policy. It's never a good idea to try and occupy Afghanistan. Nuk është asnjëherë ide e mirë të përpiqesh të pushtosh Afganistanin. Nuk ka ndodhur kurrë në historinë e Perëndimit. Nuk ka qenë kurrë sukses. Nuk mund të jetë suksesshme. Mendoj se kurrë duhet të kishim shkuar atje pasi situata në terren është edhe më rrezikshme. Edhe pse 20 vite pas sulmeve terroriste të 11 shtatorit, me qendra dokumentar, kronika lajmesh apo edhe prodhime kinematografike të dedikuara asaj dite, ka ende shumë për të thënë e shumë histori për t'u treguar.
11 shtatori ishte dita që ndryshoi Amerikën. Thank you.